thon arsyen pse ndaloi bashkëpunimin krah Ardit Gjebreas. Isha shumë e shëndoshë për ta. Përpara se të futej në programin e dashurisë, Thea Trifoni ka qenë postiere e rubrikës ka një mesazh për ty. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Tek e diela shqiptare, ditën e sotme ajo ka realizuar një bisedë virtuale me ndjekësit e saj në Instagram, ku është pyetur rreth largimit të saj nga programi. Thea ka treguar se i kanë kërkuar të humbas peshë, por ajo nuk e ka arritur në kohë këtë gjë. Më pas, ish konkurentja ka rrëfyer se e kanë hequr nga puna pa e lajmëruar. Më kërkuan që të humbisja peshë dhe unë nuk arrita dot në kohë. Pastaj mësoj se më kishin larguar ditën që më kërkuan të ktheja uniformën për t'ju dhënë punonjësës së re, pa asnjë lajmërim paraprak. Prandaj, ishte shumë e shëndosh për ta. Kohë të mira, ka shkruar Thea.